Edona, 24 vjeç nga Vushtria, Kosovë, përball Geraldit, 18 vjeç nga Tirana. Ajo është artistja që provon gjithkund, shprehet me pikturën, përmbushet me bandën e saj dhe nuk tërhiqet nga asgjë. Geraldo është nga ato natyra që më shumë se me fjalë shprehet me tinguj. Ndihet I shlirët vetëm duke kënduar. Ne po të duan të nazion. Një një tutëm duhet të dëgjoj. Aty, aj saj, di fjalë, duhet të bësh. Pasaj, pjesën tjetër kaloj me lalala, normal. Jeni të vegjël, këtë këngë se keni dëgjuar është vite para, megjithatë bëni mirë me ndëgjuj çik më tepër muzikë shqip. Edona, një vokal stili dhe një karakter stil, mund ta them, është një vajzë e cila në aparencë duket sikur nuk e ka mendjen në atë çfarë bën, por në fakt është kërkuese ndaj vetvetes. Ka paksa probleme në fakt me shipen letrare, por jemi munduar të rregullojmë shumë gjëra sepse normalisht ajo ndihet më rehat në gjuhën e folur në dialektin e saj. Nuk ka probleme absolutisht të shtrirjes vokale, realizon çdo lartësi vokale të materialit të dhënë, por sidoqoftë I duhet pak sa më tepër përqendrim sepse në momentet kur është në skenë e rrëmben emocioni I skenës dhe nuk e ka më mendjen tek ne po ta duan të na zgjojnë. Pa nxjerrish atë që kam dëgjuar kur ke bë tek blind audition. Pra atë grinten vokale. Nuk kam fuqi jo. Megjithatë ja, edhe sigurt kishe fuqi, normal, derisa e pa sigurt, nuk ke se çafron për oktavën sipër. Me atë pa natyrale unë mendoj që nuk ka te problemit ti e realizon, sepse të kam dëgjuar në studio materiale të tjera në të cilat ti vërtitesh në atë shtrirje vokale. Eja, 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 dhe I natën vonë të vazon. Geraldo është ideali I cili në fakt në fillim e mori pak sa si me përtes një material të tjilë, ndoshta për vetë faktin sepse ishte Shqip, dhe normalisht ja dhe një farë mënyret ra pre e kopimit, nëse mund të them, të vokalit pati e dërsushëm të Aleksandr Gjokës, pastaj me një punë bindë se filloj të largoj një farë mënyre kësaj gjë, duke filluar të karakterizohen të atë personalitetin e ti, filloj të zbulon të vetë vetën në skenë, nuk ka probleme në perceptimin vokal, nuk ka probleme asë në ritëm, asë në melodi. Ti Geraldo je I plot, nuk të kërkoj që të bësh një gjirin që I bën Aleksandr Gjoka, absolutisht, unë duhet dëgjoj zërin tënë, që nga kordat e zërit tënë, duhet dalin të sa nota që me sa kujtojnë nuk e dija e ka realizuar tjetër kush përveç Sandri dhe Almës. Shtrirja jote është në ato limite, u këndonë sepse dhe ti me sa verën e një baritoni plot. Një më pas sigurt kur kam emocionet më luhatin shumë. Ku I gjithë ato fjalët, rregullohet se s'lejohet me ndryshu tekstin? Besoj se pika ime më e fortë janë notat e larta, kurse konkurentës së, do të thënë Edona, ka notat e ulta. Për Geraldin mund të them se ka një zotë fuqishëm dhe të plot, por gjithsesi do ta sfidoj. Betejë radhës është e skuadrës së Sidritit. Gjithë vushtria është në këmbë tani duke ndjekur Top Channel High Definition, sepse ajo është përfaqësuesja e atyre më e fortë këtu në The Voice. Zonja e zotrinë mirëpriteni Edonën! E ndërsa ai nuk e priste të ishte fare në The Voice, një po plutoni u shty për të dhe ai është sonte në Beteja, Geraldo! Do të këndoj një këngë e cila I shtohet emocioni sepse ka kënduar dikur Alma Bektashi ti nuk më tradhëton. Se ta tregova, do ta tregova si ngeli ajo. Po pikrisht pra, le t'ja le surprizë, t'ja le surprizë. Le të filloj beti. Hey!
Sëmuat një këngë më të njohur të repertorit shqiptar dhe me atë rast na bën gjithëve të kërcejmë pak. Joint nuk na tradhtuan, sidoqoftë. Alma, emocionet bukura besoja, apo jo? Oh, të jashtëzakonshme. Falënderit shumë si di një herë. Shumë. Po as po ta bëj qefin një herë edhe ti mos. Na bën qefin gjithëve me atë rast. Komplimente. Unë për vete u knasha, më pëlqeu shumë mënyra se si e keni trajtuar ju. Do të thoja shumë moderne ndoshta, edhe pse neve në atë kohë na dukej shumë moderne trajtimi. Kohën e ke pas një trajtim jo modern, po super modern. Edhe sot e kësaj dite kur e dëgjojmë është një trajtim jo jet ashtu, tinglon ende modern. Mjeshtri Saraçi në atë kohë ka qafë do të thotë. Po ju a jeni frymzuar ndo pak nga performanca e Admis me Sandrën? Po. Ok, keni parë dhe riparë në YouTube, besoj. Nëse kisha me qenë pozitën e vështirë, me zjedhë, me s'juve dy vetësit, dytë keni qenë relativisht mirë, për dytë keni pas problemet voglat, cilat kanë qenë shtrime në përkrejt kongën, është pak zjedhë e vështirë. Shohim se çfarë mendron si driti trajneri i tyre, si? Atëherë, kanë pas probleme intonative, të cilat pak heri kanë pasur gjatë provave. Me gjithë atyre që më gëzon më të epër është që kanë shiu skenën dhe kanë pasur një bashkë veprim shumë të mirë skenik. Më pëlqen një fakt sepse Geraldo ka e na shkaluar, kuptuar edhe me kërkesën time, atë rënjen në imitacion. E dim shumë mirë se çfarë vokali specifik është Aleksandër Gjoka, një ndër mos më i veçanti shqiptar, dhe ai nuk ka imituar. Ndërkohë që Edon si kërkoja me shumë insistim, që të arrinte atë ngrohtësinë e Almës, sidomos në strofë, se pastaj pjesa e refrenit shkon lart dhe nuk ke më që të rregosh, se janë fije të perit. Unë do doja të japja edhe një shans Edonës. Edona! Edona vazhdon të jetë mrena e Boys. Fillim shumë bata emocione, më tha goja. Po, ja, jam knaqë, shumë jam knaqë. Edhe pse e di edhe vetë që kom gabu disa pjesë, shumë të vogla, po që për mu janë shumë të mdhaja, po me rëndësi është shumë jam knaqë, shumë e kom shiju, edhe shpresoj që edhe tjertë kanë me shiju kështo, edhe mu knaqë, edhe s'ka rëndësi ja fiton, as fiton. Me rëndësi është veç mu knaqë, me shiju momentin sa ma shumë. Kemi pak sekonda kohë, nëse Genci, Elsa apo Alma mendojnë se ti duhet të vazhdosh, ti jesh The Voice, duhet të shtypin atë buton brenda këtyre sekondave për ju. Më sa duket jam vjen keq. S'ka problem. E cika që u knasha. Më cika që ne u knashëm me ty, Geraldo, shumë fat herës tjetër. Geraldo. Pisja do me thënë më shumë normal, po qështë të simpet e një eksperiencë për atë përshka.